Përshëndetje miq. Sonte në Balkan Magazine do të jemi me zotin Sami Kurteshi, është avokati i popullit i Kosovës. Le të fillojmë menjëherë me pyetjet tona. Apo respektojnë të drejtat e njerëzit në Kosovë? Në Kosovë kemi një gjendje stabile të drejtave të njerëzit, me ndonjë përmirësim të vogël, por ne nuk jemi të kënaqur me respektimin edhe në gjendje. Cilat janë shkeljet, cilat janë ato që vini re ju më shumë? A ka të bëj me çështjet të drejtave njerëzore, etnike, kombëtare, ka të bëj me drejtat e pronës, të pronësisë? Por ku janë shkeljet më të mëdha? Shkeljet janë në fushave të natyrave të ndryshme, ne marim anketat individuale, dhe në bazë të atyre anketave bëjmë statistikat tona që me gjatë të janë selektive, se përse ne flasim vetëm për persona që dhe në rokë në institucion e avokatit popullu, edhe shkeljet më të mëdha ne i vrejmë, në qënë se kemi të bëjmë vetëm në institucionet publike, shkeljet më të mëdha i vrejmë të gjyqësori edhe të pushteti ekzekutiv. Për çfarë janë pjesa më e madhe e ankesave? Për çfarë bëhet fjalë? Numri më i madh i anketave ka të bëjë me zbarritjet e proceseve gjyqësore. Marr me tërsi. Mande kemi edhe anketa për çështje të ndryshme, për pronën, kemi për drejta e punës dhe ushtrimit profesionit, mbrojtja shëndetësore dhe sociale, drejta e shfrytëzimit mjetëve juridike, drejta e qasjes në dokumente publike, e kështu me radhë. Po të drejtat e pakicave në Kosovë, a respektohen apo ka ende problem me respektimin e drejtave të tyre? Me gjatë e unë po e kësem një parem të përgjithshëm. Nëse shkilën dikun drejtat, atje bëhet fjallë për drejtat e grupeve që jenë matë të nuara në shëqëri dhe grupet matë të nuara në shëqëri mund të jenë pakicat nërëshme, po në parim ato janë gjitha grupe që janë largë pushtetit, që nuk kanë dorë në vendimarim shëqërore dhe institucionale. Në shumë të në ratëve që janë pakicat, po pakicat janë nërëshme, kemë një këtu në Kosovë, kemë një pakicat pëntare, edhe gjusore, po kemë edhe ato fetare, mande kemi grupë të ndryshme që me gjatë të paracesin pakite, në personat me aftit kërtizuar, kemi personat që i përkasin grupit LGBTI dhe grupet tjera që me gjatë të përbëjnë pakita. Por natyrisht ne kemi të bëjmë dhe qëtë edhe me cilimin e grupeve të mëdha që nuk përbëjnë pakit në një shëqëri, për shambull ne në kemi kënaqë rast pak me gjendjen edhe me pozitën e gruas në shoqërinë tonë. Ne kuptoj. Po nga cilat grupe merrni më shumë ankesa? Nga cilat prej tyre ka më shumë ankesa? Ne kemi statistikat tona, ne bëjmë ndonjë talent në bazë të grupeve etnike, natyrisht që grupi më i madh janë shqiptarë, numri më i madh i anketave vijnë nga shqiptarë. Dikon rrët për 25%, tjera të mandej vinë si pas grupeve tjera edhe përqindjes tyre në përbërje në popullësi. Institucioni avokatit popullës në Kosovë në vërtet është i moshës njëtë me gjitha vendet e Balkanit në Balkan, në vërtet nuk është asë më i riu, asë më i vjetëri, për afasës kemi të njëtë në moshë, këto institucioni janë kryuar dikon rrët vitit 2000, pak më herë, pak më vonë, për jashto institucionin e Slovenisë, që është kryuar, si vjetë ka festuar 20 vjetorin e kryimit, edhe institucionin e ombudsmanit për Serbisë, është kryuar shumë më vonë se të institucionet tjera. Institucionin e avokatë popullit ka 15 vjetë që është kryuar, është kryuar në fund vitit 2000. Oke, sa është pushteti real i këti institucioni në jetën e Kosovës? Edhe në institucione, edhe në raport me qeverin? Pushteti real i institucionit të avokatit popull ka po ombudsman të në të vërket është një pushtet moral.
Exact. Edhe ky pushtet moral është në korelacion drejt për drejt me besimin që kanë njerëzit qytetarë te ky institucion. Përndryshe institucioni avokatit të popullit nuk ka pushtet ekzekutiv. Pushteti më i madh, domethënë rekomandimi që u drejton institucioneve publike për çështje të ndryshme në fusha të ndryshme, ato pranohen dhe nuk pranohen, zbatohen dhe nuk zbatohen. Po, pushteti më i madh, domethënë është pushteti moral edhe profesional, në çështje ombudsmani punon me profesionalizëm, me pansi, respekton ligjin, nuk fut në procesin e punës format veprimit burokratik, në kuptimin e burokratis se vletet, ky është i vetmi pushtet i një ombudsmani apo i një avokatit popullit. E kuptoj. Megjithatë, sa pesh ka fjala, sa është dëgjuar fjala juaj nga institucionet e Kosovës? E thonë më qartë e më shqip, a janë marë parasysh rekomandimet tuaja apo jo? Kjo është pyetja. Ka një tendencë pozitive në vitet e fundit, por ne mund të bëjmë disa dallime, sa u përket rasteve individuale të qytetarëve që lajmërohen në institucion në avokatit të popullit, kemi një ngritje jashtëzakonisht të madhe të numrit ose të përqindjes të rasteve që zgjidhen pozitivisht. Në vërtetë në institucion avokatit të popullit në Kosovë, dikon mbi 90% të rasteve individuale zgjidhen pozitivisht. Mbesin 2-4% të sot, 3-4% ku nxjerrim raporte për raste të veçanta ku ne gjejmë shkelje drejtave të njerëzit dhe ato raste nuk zgjidhen pozitivisht sipas kërkesës apo sipas ligjit. Kjo është çështja, sa përket rekomandimeve të përgjithshme që ne i bëjmë në çdo raport vjetor apo në raportet e veçanta të ndryshme, ne nuk jemi të kënaqur pse ka një tendencë pozitive, nuk jemi të kënaqur me zbatimin e rekomandimeve të avokatit të popullit. Kjo ka të bëjë do të thotë me edhe me raportet që ndërtohen me institucionet publike, me qeveri. Një dukuri që vrehet, që nuk mund të mohohet, është dhe më thonë sa më lartë hierarkia institucionit publik, aq më e vogël gatishmëria për të zbatuar rekomandimet e avokatit popullit. Sa më e ulë, si më thonë ajo hierarkia e institucionit publik, aq më e madhe gatishmëria për të zbatuar rekomandimet. Kjo do të thotë se ata që janë më poshtë kanë frikë se mund të ketë konsekuenca mos zbatimi rekomandimeve të avokatit popullit. A do ta hetoni e uleksin, zoti Kurteshi? Në lidhje me uleksin dhe me ndërkombëtarët, si quajmë ashtu në Kosovë, është një situatë pak më ndryshe. Sa i përket akuzave të fundit ndaj misionit të uleksit në Kosovë, që kanë dëmërin me korrupsionin, ato nuk hynë kompetenta të institucionit të avokatë popullit, ne kemi, nëse duhet, kemi agencionin kontër korrupsionit në Kosovë, por me akuzat ndaj e uleksit, merën organet e uleksit dhe një hetim ex officio e ka filluar dhe ombudsmania evropiane dhe është në trajtim e sipër. Ne nuk shohim ndonjë arsye që institucion i ombudsmanit e avokatit të popullit të Kosovë që të merren me atë çështje. Kjo është pjesa e parë. Pjesa e dytë, nëse ne hetojmë shkelje ose ka veprime të Euleks apo të ndërkombëtarëve në teritorin e Republikës së Kosovës që kanë të bëjnë me administrimin ose me drejtat e njerëzit, natyrisht që ne u drejtohemi me kërkesa atyre që të japin përgjigje të ofrojnë informacione dhe dokumente. Dhe mund të them se numri i këtyre kërkesave apo parashtresave që u drejtohen në avokati popullit është shumë i vogël, por në anën tjetër edhe korrekcia institucioneve ndërkombëtare është shumë e madhe. Ne marrim gjithmonë përgjigje në afat ligjor, përgjigje qarta dhe të detajuara për çështjet për cilat ne interesohemi. Pra ata reagojnë më shpejt dhe më mirë se sa institucionet e Kosovës? Faktikisht, nëse merret në përgjithësi, po. Zoti Kurteshi, ju falenderoj shumë për këtë intervistë.
Ne do të shihemi përsëri së bashku, shpresoj në kohën kur ju nxirrni raportet tuaja dhe që janë gjithmonë interesante, me ato që janë shkelje të drejtave të njeriu në diapazonin e tyre më të gjerë. Në Kosovë, qytetarët presin zgjidhje nga qeveria e re për një numër çështjesh, pikë së pari ekonomike. Presin zhvillim, vende të reja pune për mirësim të standardeve të jetesës. Prioritet për qytetarin e Kosovës mbetet zvoglimi i papunësisë dhe zhvillimi ekonomik, që do të siguroj jetë më të dinjitetshme, një përmirësim të qëndrueshëm të standardit jetësor, i cili i lë ëndër shumë për të dëshiruar. Lehtësimi i konkurrencës së lirë dhe zhbërja kartelave dhe monopoleve mundësojnë rritje të qëndrueshme e gjithëpërfshirëse ekonomike, të mbështetur te frytet e iniciativës së lirë, te inovacionit dhe të hulumtimit e të zhvillimit. Nëse duam një shoqëri të lirë, e ky sigurisht se vazhdon të mbetet synimi ynë kryesor. Ne duhet të nxisim konkurrencën e lirë dhe të pamundësojmë koncentrimin e pushtetit në duart të një pakice, e cila pastaj keq përdor sistemin për t'ju siguruar favore të padrejta individëve dhe grupeve të caktuara të interesit. Kjo nuk është ekonomi e lirë tregut, por ekonomi e elitave të veçuajtura që shëndrohen në penges të zhvillimit ton të gjithëmbashëm. Një shoqëri e lirë dhe demokratike e bazuar në kushtet të tregut dhe konkurrencës së lirë nuk mund të ekzistojë e shkëputur nga ligji. Por analisti Belul Beqaj thotë se qeveria e re do të përqendrohet në prioritete që janë me rëndësi për komunitetin ndërkombëtar, siç janë ato që kanë të bëjnë me pakicën serbe. A do të ketë zgjidhje për shumë probleme të natyrës ekonomike, sociale, politike dhe të marrëdhënieve ndërkombëtare? Natyrisht është një çështje që duhet të debatohet, por besoj se prioritetet nuk janë të kësaj qeverie, sa janë prioritetet që i kanë diktuar nga jashtë. Dhe këtu po mendoj që para se gjitha është ata do të fokusohen në krijimin e komunave serbe që e kanë si një obligim të trashëguar nga marrëveshja e Brukselit. Të dy që mendoj se kanë një prioritet formimin e gjykate speciale dhe këto dy prioritete po më duket se për këtë qeveri do të jenë më transishme se prioritetet që kanë bënë me Varshavën dhe gjendjen e mirë ekonomike që kanë qytetarët e Kosovës. Beqa i thotë se qytetarët e Kosovës kanë patur pak zë në përcaktimin e prioriteteve të qeverisjes. Mendoj se qytetarët e Kosovës në këtë gjithje kanë participuar pak dhe ndikimi tyre ka qenë shumë e vogël se që ka qenë participimi dhe ndikimi i bashkisë ndërkombëtare nga se prioritetet do të caktojnë ata dhe ata e kanë caktuar pak a shumë këtë formacion qeverisjes. Me gjitha të, analisti pohon se fillimi i funksionimit të qeverisë është diçka pozitive. Unë mendoj se është pozitive që ka filluar të funksionalizohet qeveria, ndërka që si do të punoj dhe me çfarë intensiteti, më tepër varet prapë të dinamikës që do të kërkojnë ndërkombëtarët, si sa nga nevoja imediate që ka qytetarët e Kosovës. Mirisht, zëri qytetarët e Kosovës është tu i marginalizuar, sa është në rëndësi çfarë mendojnë ambasadat e huaja dhe ndërkombëtarët, për është në pyetje çështja e veprimeve të prioriteteve që do t'i ketë kjo qeveri. Dhe në këtë kuptim, mendoj se inferioriteti qytetarit është ajo pasojë që do të shkaktohet në të ardhmen e afërt, ndërka që çështja e afërt për mua prapë mbetet se si do të funksionalizohet gjykata speciale dhe si do të konstituohen komunat serbe në një situatë të paqartë ekonomike, të paqëndrueshme edhe në pikpamjen sociale dhe politike, po sidoqoftë është një nismë e cila tash nuk është defasi, por ta shohim se sa do të kenë aftësi për të eliminuar shkaqet e kësaj gjendje e cila është krijuar posaçërisht pas 5-6 muajve të fundit. Beqaj është pesimist për funksionimin e institucioneve të Kosovës ashtu siç duhet. Unë mendoj se këtu e vetme gjë që është stabile dhe që është e sigurt në Kosovë është jo stabiliteti dhe pasiguria. Unë kam edhe për koalicionin qeveritare për shumë çështje që ndërlidhen me funksionalizimin e institucioneve, nga se është një problem themelor tek ne, e ndërlidhet me faktin e qëndrueshmërisë dhe stabilitetit. Këtu, objektivisht, askush nuk mund të paraprogramoj dhe të planifikoj ditën e nesme të mos flasim për muaj dhe për vite. Pra, variablat janë shumë intenzive dhe këto në varen nga rrethanat e caktuara të cilat po kanë një dinamik të çuditshme dhe ato mund të ndikojnë nga rastet aksidentale deri te kërkesat dhe të bashkisë ndërkombëtare.
Analisti thot se çështja e ngritjes së gjykatës speciale nuk do të ndikojë në stabilitetin e koalicionit qeveritar. Jo, mendoj se fakti që ka mbetë ndikimi PDK-s aty tregon që do të ketë një mbështetje sikur të ishte më pak indikueshëm ky formacion nga PDK-ja, ndoshta do të ishte rrezikuar çështja e konstituimit, por konstituimi është një akt ndërkohë funksionalizimi do të jetë një proces i vështirë dhe vështirë se mund të paramendohet se ky do të kryhet në një periudhë të shkurtër. Mendoj se kjo do të jetë një çështje që do të zgjatë me vite të tëra dhe kjo do ta ngarkon dëshëm apo zëshëm edhe imazhin e Kosovës dhe punët e mbrëmshme që do të bëhen në Kosovë. Beqa i thekson se është me rëndësi që Kosova të mos kalojë nga kriza në krizë. Po, ma mirë ta kemi një gjirë në fund, si se ta kemi një krisë të pa fundën, pajtohëm ju, por ideja është që ne mështë qëndrojmë dhe mështë kemi vazhdimisht probleme me krizat e lojlojshme, dhe në këtë kuptim, të thëmë të drejtë, në linda, tashtë e shumë dhe koncepti për krizën, krizë është koncepti për krizën. Fakti se filluan të funksionalizohen institucional nuk do thotë se ne po dalim nga kriza, ndoshta pikrisht aktivizimi tyre duke marrë parasysh për shkakun e shkallën e korrupsionit do thotë se mos vallë mos po hyjmë në një krizë të re të fillimit të korrupsionit. Pra, varet se në cilin drejtim, me çfarë kapacitete dhe me çfarë potenciale kadrovike dhe orientime strategjike po nisim zgjidhjen e problemit. Nëse vazhdojmë aty ku kanë vetë, atëherë u mendoj se faktikisht po vazhdojmë krizën, nuk po dalim nga kriza. Megjithatë, qeveria e re, e drejtuar nga Isa Mustafa, me zëvendës kryeministër të parë Hashim Thaçin, i dha fund krizës në Kosovë dhe ka një numër mjaft të konsoliduar votash në parlament. Qeveria Mustafa ridërgoi në parlament edhe projekt buxhetin për vitin 2015, i cili nuk parashikon rritje pagash me 25% siç ishte premtuar. Zyrtarët kanë thënë se rritja e pagave shkon në përputhje me zhvillimin ekonomik. Detyrat tona janë konkrete dhe të matshme dhe pres nga ju një shkëputje nga praktikat e kaluara. Skenat e të rinjeve të papun që bredhin sheshëve të qyteteve tona. Qytete këto që gradualisht rrezikojnë të shëndrohen në qytete fantazm. Apo skenat e radhëve të gjata për të bler bileta një drejtinshe, drejt adresave fiktive dhe të paqenia të shpëtimit, duhet të na trazojnë shpirtin, të na lënë pa gjumë. Është përgjegjësia jona të përballemi dhe të kërkojmë zgjidhje për nevojat e qytetarëve tanë. Ne bartim përgjegjësi për ëndrat e parealizuara dhe zhgënimin e qytetarëve me shtetin e Kosovës. Po aq sa është përgjegjësi edhe obligimi ynë që të sigurojmë mirëqenien e qytetarëve tan, po aq është edhe përgjegjësi për të parandaluar veprimet e atyre që po provojnë të përfitojnë në kurrizë të qytetarëve përmes rrugëve ilegale që çojnë ata drejt një të ardhmje të pasigurt. Viti 2015 do të sjellë një sër sfidash për qeverinë dhe institucionet e Kosovës, siç janë miratimi i krijimit të forcave të armatosura të Kosovës, miratimi gjykatës speciale për krime lufte dhe ruajtja e paqes sociale në vend. Vazhdonit na ndiqni në Ora News. Un jam Linda Karadaku, nga un miru pafshim.